Gjykata e Beratit vendosi të mbajë në burg dy autorët e arrestuar për atentatin me armë zjarri në fshatin Poshnjë të Dimalit, ku mbeti i plagosur 33 vjeçari Ilyaz Ismaili. Adriatik Shabanaj dhe Aurel Filaj mbërritën nën mas të sigurisë, ndërsa seanca për masën e sigurisë u zhvillua me dyert të mbyllura. Para gjyqtares Kleda Çapja, ata nuk e kanë pranuar autorsinë e krimit dhe bashkëpunimin në atentat, duke kërkuar lirimin e tyre. Shabanaj dhe Filaj mësohet se u vetë deklaruan të pafajshëm, duke deklaruar se nuk kanë asnjë konflikt me 33 vjeçarin Ilyaz Ismaili. Por prokurori Ledion Tema ka sjell në gjykat prova të pakundërshtueshme, përfshirë këtu edhe pamjet filmike të atentatit, me bazën e të cilave vërtetoi autorsinë e atentatit. Ngjarja u shënua mbrëmjen e së premtes në ambientet e jashtme të një lokali në fshatin Poshnjë në Dimal, lokal që ishte në pronësi të dajes së 33 vjeçarit të plagosur Ilyaz Ismaili, i cili ishte kthyer prej disa ditësh nga Anglia. Sipas hetimit, Adriatik Shabanaj dhe Aurel Filaj sulmuan me pistolet të riun duke i shkaktuar dy plagë, për të cilat u trajtuan në spital. Ata u larguan nga vendngjarja, por u identifikuan dhe u arrestuan nga policia e Beratit, që ka shpallur në kërkim edhe 4 persona të tjerë si bashkëpunëtor në atentatin ndaj 33 vjeçarit.